Kryetari i Partisë Demokratike zoti Berisha në familjen Avdia takohet me të afërmit tani. Ndoshta nuk do të ketë një prononcim për mediat sepse është afruar automjetit i tij. Por gjithsesi presim në transmetim të drejtë për drejtë, kujtojmë që pak minuta më parë përfundoi vizitën e tij drejtori i policisë shtetit zoti Nano, po, me sa duke do t'i drejtohet medias, zoti Berisha, pasi ka përfunduar vizitën e ngushëllimit. Do t'a ndjekim drejt për drejt, ka qëndruar për rreth 15 minuta zoti Sali Berisha në familjen e voglushes 7 vjeçare. Vanessa ndodhet në zonën e Laprakës, ka hapur dyert e mortit prej 2 ditësh, ndërsa vajza e vogël është përcjellur për në banesën e fundit ditën e djeshme. Mirëndjekim zotin Berisha tani, teksa do t'i drejtohen mikrofonat. Edhe zotin Ano është ndalur pak momente për median, ka folur që të mos keq interpretohet kjo vizita e tij, po ndjekim zotin Berisha. Parë si është gjendja dhe si po e përjetojnë këto humbje madhe? Unë erdha për të shprehë ngushëllimet më të ndjera të mia, të familjes, të Partisë Demokratike. Erdha si qytetar për familjen e Jonadës, e cila humbi jetën në një krim horror. Dhe ka trondit thell, ngjarje që ka trondit thell çdo shqiptar, çdo njeri. Si ngjarje, si krim i shëmtuar, duhet ishe vetëm një individ si ai që e kreu, se kur nuk mund të ndolte një akt i tillë. Një akt i tillë është jashtë përfytyrimit për një qytetar të thjesht, po të kryej nga një qytetar i thjesht. Por në fakt, ky akt u krye nga një njeri i qeverisë. Ky akt u krye me një mjet monstruoz krimi, si që ishte skafi me 600 kuaj fuqi motorët. Ky akt u krye me në distancën më të afërt me rërën, me buzërën, 3-4 metra, në pranitë qindra fëmijëve pushuesve tjerë që losin aty. Në këtë aspekt, komisari s'është asgjë tjetër, vetëm një xhelat.